Përshëndetje, edhe një recet nga une pra, për fytyrën, një mosk për fytyrën pra, kundër puçrave, kundroj gjitha një ullav në fytyrë, e cila mosk përdoret pra, një herë në javët, përbërë se që na nevojitin për moskën, janë, pasta dhëmbësh, koligate, mjolt, si dhe krip. Se pori pra, e hedhim një luk të mesme pra me mjolt. Një luk të mesme pasta dhëmbësh si dhe krip të kuzhinës pra kaq. Përzihet pra kjo mosk deri sa të jenë përzier gjithë përbërësit, edhe moska pra do duket kështu. Kjo mosk pra është shumë e mirë për fytyrën, që të aplikohet pra në fytyrë kundër puçrave, shenjave, njollave pra. Të kozmetikës e aplikojnë pra këtë mos në fytyrën tonë, si dhe lem të qëndroj për 10 minuta po ashtu. Pas 10 minutave e pastrojmë fytyrën me ujë të vogët, pra, si dhe e lyna pra fytyrën me kremin që përdurim çdo ditë. Ky është edhe zbardhues i mirë pra i fytyrës. Ky ishte pra, ose kjo ishte moska e fytyrës nga tre përbërësit. Faleminderit shumë edhe njerë për pëlqimet e juaja të çdo recetet timen. Ju përshëndes për zemërsisht deri në videon e ardhshme.